të rastet ku njerëzit do me thonë kanë kilogram të tepër, si me thonë 20, 25, 30 kilogram, 50 kilogram ma shumë, për ta është një rrugë, me rruga drejt humbjes së peshës në mënyrat të cilat për cilat na folim vazhdimisht, është një rrugë tepër e gjatë dhe kjo është një metode mirë për me mbri aty dhe shqyqë që ka dalë. Do me thonë, nuk është as e keqe që shumica për bojnë tash janë da që pëthojnë që është katastrofë, është ka shumë efekta ansore, tjera, tjera, as nuk është që duhet me shku tash të me marë kryen vetin, barnatore, dhe me thonë, për shambull, të përdo me hek 5 kg, 15 kg, ose 10 kg dhe përshkon për e merë ato. Unë, nështë ta si plëcoj ato? Jo, asëse, asëse, është bile... Nuk, tash, përshamë në Amerikë, për momentin ka fillu me u përfolë për faktin që yjet e Hollywoodit dhe njerëzit celebrities, njerëzit e stradës e tira pëdojnë me përdojnë për me i hek që ato kilogram të tepër që janë ashtë atë 2-3, dhe është që sharake, sepse nuk banë me ushit atëne, dhe tash është kjo konflikt që është ka ndodhë në botë, sepse duhet mi adhon njerëzve të cilet vërtet kanë rizik, rizike shëndetësore nga obeziteti, sepse obeziteti vjen me rizike të veta, i përketësën smundjet kronike, edhe sjellë dhe smundjet tjera, kështu që pesha e tepër t'jo gjithmonë ka të bëj vetë me të keqe në aspektit fizik dhe do me thonë qësh ajo kilogram të tepër të ndikojnë të psiqika dhe emocionet të dikujt, po ka të bëj edhe me aspektin shëndetësor tjetër, po që është shëndeti kardiovaskular dhe shëndeti i mëlqis, shëndeti veshkëve, i njëjeve, eshnave, hormoneve, tjera, tjera.